ecim në rrugicat e fshatit Kazije, jo larg Kavajës dhe pjesë e bashkisë të Rogozhin. Është fshati vendosur mbi kodra të buta, rrethuar nga ullishtet, pemë të shumta frutore dhe me një pamje të hijshme nga deti. Në pjesën më të lartë, dallohet një ndërtesë e madhe, në dukje e re, me shumë gjasa, shkolla e fshatit. Kjo është shkolla e fshatit, një shkolle madhe për një numër të konsiderueshëm nxënësish. Është një investim kryer jo shumë kohë më parë, madje deri vitin 2012, me sa duket tu është festuar edhe 100 vjetori i pavarësisë. Ka vetëm një problem. Sot në këtë shkollë nuk ka më asnjë nxënës. Dhe jo vetëm kaq. Klasat pasojnë njëra tjetrën. Dukshëm, këtu dikur mësonin shumë nxënës, madje edhe parashkollor. Është normale sa kohë, sipas të dhënave kjo shkollë, mblidhte jo vetëm fëmijët e fshatit Kazije, por edhe dy fshatrave të tjerë përreth. Mes librave të shumë të hedhur gjithkund nëpër klasat e kësaj shkolle, është edhe një regjistër, me sa duket i lënë këtu nga mësuesit. Ajo që bie në sy është se ky regjistër i përket vitit 2017-2018. Dhe të paktën deri në atë kohë, vetëm në këtë klasë kanë qenë, sipas asaj që është shkruar, 20 fëmijë. Sot kanë mbetur vetëm heshtja, libra të grisur dhe bangat shkatruara. Duke thuaj se e pabesueshme, që rreth 5 vjet më parë, këtu ka patur kaq nxënës, planet mësimore, regjistrat e tjerë, dokumenta të ndryshme, dokumentojnë gjithçka. Si ndryshuan gjërat për një kohë kaq të shkurtër? Pse u braktis kjo shkollë? Çfarë ndodhi në fshatin Kazije? Mjafton vetëm pak për të kuptuar gjithçka. Në Kazije mbi zotron vetmia, por rotullohemi dendur në përrugica, por askund nuk duken banor. Pas një kërkimi të gjatë, më në fund shohim disa të tillë, të cilët si shkuptojmë, janë kthyer vetëm për të parë tokat e pronat e tyre. Edhe ata nuk jetojnë më këtu. Më i bukur s'ka ku shkoj. Ka qenë fshati më i mirë. Më prodhues. Për dhe të grunin vetë, misin vetë, që të gjonë, groshën. Po mirë, edhe shkollë, deri 2018, kishtë pas gjitha të nëzënës. Pa ka pas për ikës nga s'kishtë që shenë shpijet të shoku. Që të boshin, ujë jo, dhe shkoj të mushë ujë të në zëvartë, poshtë. A si përdojnë, vetëm njënë, tek pullë.
300 tokë gjithë. Tokë për rusë. Në vje keqe, imi me le rritë tuk, imi femenit tonë. Femi, sa da, si do gjithë shkoj robi, ku do gjithë shkoj, femenia është... Nga këto rrugë rësa 2 km. Më ta masë është nga këto dhejtje 2 km. Njësër faktor është të përbashkë në periudat të ndryshme, ku përfshihen mungesa infrastrukturës, e ujit, shëndecis, politikat e gabuara lidhur me bujësinë, dhe në fund, edhe tërmeti i vitit 2019 e kthyen nga dalkazien në një fshat fantazëm. Familjet u larguan dhe shtëpitë e vjetra nisën të rënohen me shpejtësi. Një pjesë ende kthehen për të punuar tokat apo për të mbledhur ullinjt, me shpresën se investime qoftë edhe fare të vogla do të mund të ndryshonin sërish të ardhmen e këtij vendi. Ku braktisë gjithë, iku gjithë zona, njerëzit ikën. Këtu nuk, tu mungon infrastrukturën, në moment që mungon infrastrukturën, që të bëjë tjetë këtu? Gjithë fshatët, Domën, Kazijës, Paneshë, to jenë fshatët më braktisëm. Po më i braktisëmi është këtë, pak të në të njëllë, 4 shpi, 5 shpi, këtu vetëm një shpi është. Ose kim varezët këtu. I kem zirë me traktora, bur, bi njerëzit nga to që i genit në qytet, i bi njerëzit i varosin tu. Unë i kem zirë me traktora, i ngell makina në rrugë për tim. Shumica e shtëpive të fshatit Kazije janë tashmë të përpira nga gjelbërimi, po mbulohen prej ti. Lagjet të tëra thuajse nuk duken, janë shkatruar. Dhe të mendosh që jemi shumë pranë rrugës kombëtare në njërin krah dhe detit në krahun tjetër. Sepse fshati Kazije nuk ka qenë një fshat i vogël. Përkundrazi. Në kulmin e tij, fshati ka patur rreth 600 banorë. Sot ka mbetur një familje. Vetëm ata jetojnë në Kazije. Askush tjetër. Në fakt, largimi nuk ka prekur vetëm këtë fshat, por të gjithë zonën përreth. Kryevidhin, Karpenin, Synein, fshatrat e tjerë të Golemit e Merav. Faktorët janë të shumtë, por mbi të gjitha mungesa e projekteve serioze, qoftë në mbështetje të bujqësisë, qoftë për të zhvilluar siç duhet turizmin, problemet me pronat, infrastrukturën, arsimin dhe elementë të tjerë themelor kanë ndikuar në këtë situatë. Gjërat nuk është e vështirë të ndryshojnë, sepse mundësit janë, duhen investime, ato të vërteta, që shumë fshatrat tjerë të mos kthehen si Kazija.